Vrancëria të dukshme në territorin shqiptar gjatë gjithë ditës së sotme me gjata, vetëm momente shkurtra me reshje të papërfillshme të shiut, kryesisht në veri dhe qendër gjatë ditës së sotme, termometri qëndron lart në vlerat maksimale 26 apo 27 gradë Celsius, por çfarë do ndodh për 3 ditët në vim? E njëjta tablo sinoptike për ditën e shtunë të dielën, ku kemi mot të paqëndrueshëm, pjesërisht reshjet janë prezente sikundër e tham sot në veri dhe në qendër, ndërsa gjatë ditës së shtunë kryesisht në jug dhe në zonën qendrore rrezikohet nga rrepeshë faqshkurtra vetëm ska jugore e Shqipërisë, pjesa tjetër me reshje më të pakta. E njëjta situatë edhe për të dielën, më së shumti në ska jugore dhe shumë më pak në zonën qendrore, thuajse as pak për të shtunën dhe të dielën, për sa i përket sasisë së reshjeve apo prezencës së reshjeve në zonat veriore. Është dita jonë e cila stabilizon kushtet e motit në vend. Për sa i përket vlerave termike, ka një friskim të lehtë të kushteve të motit gjatë ditës së sotme. Vlerat maksimale janë rreth 26-27, kjo për shkak të vranësirës së dendur dhe shumë të qëndrueshme gjatë gjithë ditës së sotme. Po ashtu të shtunën kemi një rënje gjatë orëve të mesditës, zbret maksimumi në 25 gradë Celsius, ndërsa e diela dhe në vijim sërish një rritje krejt e lehtë, maksimumi qëndron rreth 26 gradë Celsius. Në orët e mëngjesit kemi një rënje të lehtë dhe graduale duke filluar nga mëngjesi i së dielës. Zbret minimumi në rang territori në 9 gradë Celsius, kjo në zonat e thella malore në veri dhe zonat lindore, ndërkohë në zonat e ulëta dhe bregdet termometri i mëngjesit për ditën e diel qëndron në vlerë relativisht të larta, nga 13-14 në brendësitë të territorit deri në 16 gradë Celsius në vijën bregdetare. Është mëngjesi i së hënës, i cili sjell një tjetër rënje të vlerave termike, rreth 6 apo 7 gradë shënon minimumi në rang territori, ndërkohë freskohet moti edhe në zonat e ulëta dhe bregdet, ku bregdeti do të shënojë rreth 12 apo 13 gradë Celsius. Pra, nga e shtuna dhe deri ditën e hënë, kemi mëngjesin më të freskët fillimi javës tjetër, ndërkohë maksimumet nuk ndryshojnë shumë, 25-26 gradë Celsius gjatë fundit javës, por edhe fillimin e javës tjetër. Ky është i gjithë informacioni i përgatitur për dita jonë, bashkë do shihemi sonte në mbrëmje.